Hello. Ok, njerëz, nuk e di, nuk kam marrë ndonjëherë pyetje për diçka më shumë si për këtë pijen që postojnë shpesh në Instagram edhe në YouTube, kështu që erdhi koha t'jam tregoj se si e bëj. Ok, si fillim na duhet një gotë e bukur si kjo, ose një gotë vere, këtë kam fiksim të gotën edhe kam vetëm një të tillë. Pastaj na duhet Lillet, kjo është një pije franceze dhe është me alkol. Dhe si kjo përdoret vetëm pak, kështu që kjo mund të zgjasë diku te 4 muaj. E gjeni edhe në Shqipëri me mendje se po shumë e famshme. Tani do jedhim vetëm pak lile, pra kaq se si thash është me alkol, nuk na duhet shumë. Pastaj vjen ky shvepsi që është me white berry dhe kjo është super. Pica tjetër do të mbushet me këtë. Ja hedhim. Wow! Tani do i hedhim dhe dy copa akull. I hodha tre, se ajo dy ishte pak si palidhja, si bie të vinte vetëm njëra vetëm si qytyrime dhe po. Hapi fundi dhe më i bukri, na duhen medra, si thoni njerëz ju këtyre. Edhe hedhim. Perfekt. Wow! Dhe tani, do e shijojmë.